Përshëndetje mirë të Speedhunters. Këtu jemi me Kledin. Përshëndetje si jeni mirë Kledi. E kemi ardhur këtu te Arstetot, një nga serviset më të mëdha dhe më simpatike po themi në Tiranë, sepse përveç punës të mira ka shumë njerëz të mirë. Tani makina është në proces boje. Në videon e kaluar ju tregova se si bëm këtë izolimin dhe ziftimin poshtë makinës, po tani duhet t'ja lëm makinën në dorë profesionist. Makina gjë ka filluar punë dhe kishte nevojë për Kjo kishte nevojë për saldime, i bëm komplet riparimën me saldim me dhamarinën të re këtë gjë. Prerësa si këta budalliqe të vogla kishte. Tash i pak stuko, jo s'kishte shumë stuko. Se gjitha pjesët e salduara besoj do kishit nevojë për çik stukim. Po, kishte normalisht duan stukim e gjëra. Por u bë me stuko, me astar, çdo gjë na dal perfekt. Si se çifti dhe është bota mamë si fabrika. Nuk do më tek më të mirë. Kledi na sugjeron që neve edhe të shëmojmë nga brenda ta lëmë. Po, me siguri se është do të me siguri se është më e mirë. Edhe mbron llamarina dhe nuk ka nga lashtira nga të gjë. Kemi bërë disa riparime saldime në fakt edhe ato kanë dalë kështu si ajustime duken që. Po, ato duhet kryen patjetër. Sepse boja do bëhet origjinale apo më vës 335 se Kledi flet me terma teknik, më e shpjegoni çik shumë. Është kodi i makinës blu E36 më treshit, dhe zgjodha këtë ngjyrë për arsyet e mia personale, që do ta shpjegoj më vonë. Makina kjo është bërë në proces zhvillimi dhe shik, deri në 800 me letra të pa. Do lyhet nga brenda me ngjyrën e vet origjinale, normalisht të mëdhës. Pastaj do lyhet nga jashtë. Do vidjet do t'i kërkojmë pastaj avash. Gjatë gjithë kohës, ose moment duke bërë video time-lapse me GoPro, që procesi të jetë më i përshpejtuar dhe më i kuptuar. Dhe shpresoj mos kemi probleme, sepse këto punë janë një çik shumë riskoze, mund dalin gjërat pa pritura dhe ty të ngelet të presësh për një kohë gjatë, por deri tash çdo gjë është e shmontuar, s'ka asnjë gjë. Çdo gjë është e shmontuar komplet. Deri ka dyert, edhe vitat nuk ka, edhe vitat të lyhen. Domethënë dy parafalmat i gjetën të reja për fat në një pjesë këmbimi ndurës, të mirë, ata që njohin mirën, mirat përshëndesje, një njësh. Kofa nuk mund të gjeni, kështu që blem të re. Këto, çdo gjë do parë procesin e zhvillimit, do futet bojë dhe do shihemi prapë. Do futet të larg. Super. Sepse ka çik blura gjëra. Do futen burr, do jepet primer përsëri. Ka shumë do jepet. Ka primer nëse? Ka, sepse është boja që është apo stafat, që mas fondos i jepet primer. Sepse kjo boja kërkon vetë ka vetë primerin. E kupton? Është boja apo stafat, ti para boje që kërkon boja origjinale. Në rregull çuna, na uroni fat edhe shihemi te video tjetër. Suksese.
Kjo tash është gati për bojë, ka morë këtë ditën me certime, me smeritime të fondos, është bel para ka dalë, e do japim një primer para bojës, sepse është është një primer që lidhet boja, është transparente, dhe lidhet boja, sepse është shumë bafë, dhe ka rastin lidhet, ka rastin një rjetë të shkurop nga vapandë, kjo se e vetë nga bashkë. Kjo është kundra elektrës. Dhe kjo është do mundohë se është një problem. Këtë lidhet boja sa më sepse është raporti, primer është ka shumë dy vjetë, sepse ka dy vjetë shumë, se bërë lidhen e fondës. Prandaj është një primer. Është raporti 2 me 3. Pastaj, mas primer, është direkt përgatit e bojës, marrë bojën dhe bëhet bojën e këtë latë. Nëse po presim ta shohim i kushoj fytyra. Pa jemi 3 vjetë të pa kontakte. Hajde në karantena. Ta lejmë se bolli çfarë të kredit, dhe digëm. Makina është gati për lirjen përfundimtare totale. Mbas lirjes brendshme, siç e pa në video, makina s'ju dha një tjetër letër uji ose letër tetmishe që quhet për jashtë, që të jetë në mënyrë perfekte dhe të jetë mos dalin ato kuprizat e vogla, por boja dali 100% në fabrikë. U pastrua, është larë, është sistemuar, është izoluar që mos krijoj vorbulla presioni dhe të kthehet mbrapa boja të ketë probleme. Izoluar pjesa brendshme pasi është mbaruar totalisht. Tani presim kletin, të vi, të japi dorën e fundit dhe ta lyej këtë makinë siç i ka hije. Duhet falenderoj jashtë mase gjithë grupin që janë marrë me punën e kësaj makine në këtë pikë, në mënyrë veçantë Gentin dhe Kletin, të cilët e kanë marrë me shumë zell punën dhe e kanë kalu dhe qitë personale, sepse ishin thanë sa gjatë montetit të makinës. Këtu mbyllet dhe procesi i gjatë i pastrimit të shasis dhe lyrjes së saj. Besoj se këtu do ta mbyllim pjesën e lyrjes, si edhe i falënderim të veçantë, siç e thamë më parë, për Stezën dhe gjithë ekipin të cilët punojnë në këtë makinë. Edhe mbaruar këtu, makina do shkojë në fazën më të vështirë të këtij projekti, që është montimi dhe evidentimi i problemeve që ka pjesa e poshtme ose drejtreni i makinës. Ju lejmë të shijoni pjesë nga lyrja dhe time-lapse nga lyrja e makinës, si ose.